Falenderoj Bashkinë e Shkodrës. Falenderoj shumë klubin e sportit Vllaznia. Falenderoj të gjithë ata që morën kontributin që dhanë për djalin tim. Ma diaspora gjitha. Shumë falenderoj gjithë popullin e Shkodrës. Faleminderit Bashkisë Shkodrës, qarkut, klubit Vllaznia, gjithë kolegëve të tij, për 20 vjet karrierë nipit tem, që e mbështetën në tëna drejtimet, edhe publikun e Shkodrës që e ka përkrah gjatë gjithë karrierës tij, si në kushtet mira, ashtu dhe në kushtet vështira. Jena mirënjohës për tanë jetën si familje. Për kontributin që kanë dhënë ditë më të vështira të jetës nipit tonë, janë gjenë pranë, do të jena mirënjohës për tanë jetën. Maraku i funit i tij ishte normalisht që e do të jetën. Edhe fmijt normalisht ishte maraku i tij. Gjithashtu, edhe maraku i tij ishte mirënjohja e gjithë njerëzve, domethonë, unë ninte krenuar, pavarësisht se ishte në kushte shumë të shtira, domethonë, të jetës, ishte mirënjohës karshi çdo njeriut, qysh te njeriu më i larg në diasporë që mund të jenë, edhe deri te njeriu më ashtu, ishte shumë mirënjohës. Edhe na si familje do të jena mirënjohës për gjithë jetën. Për gjithçka që ka bo për nipin tonë që na janë bashku këtë vështirësi që kena pasë në familje tonë. Shumë mirënjohje për presidentin e Vllaznisë Alban Xhaferi, presidentin për shoqatës basketbollit Sokol Dibra, po ashtu edhe për Astrit Zaganjorin, drejtorin teknik shumë mirënjohës. Respekt edhe këtij vend këtu, ku për 20 vjet nipi jem, domethonë derdhi djersë, respekt trajnerave, tu ja fillu qysh, te Nikolin Mirashi, te Roland Koka, Petrit Osmani, Deda Gjeçaj, dhe gjithë me radhë që kanë nimu nipin tem, ju jena mirënjohës si familje. Edhe ai është mirënjohës pavarësisht se në pamundësi, jena mirënjohës edhe bashkisë Shkodrës, qarkut Shkodrës, për titullin që u dha, para pavarësisht në pamundësi të shnetit tij, domethonë ja dorëzoi t'jatit edhe djalit tij, jena mirënjohës për tanë jetën. Respekt edhe për ju gazetarët, e falenderim shumë të madhe për ju gazetarët, se edhe ju jeni munu me mënyrat tuja, me punën tuj, domethonë me e trajtu smunjen, vështirësinë e nipit tonë, familjes tonë, ju jena mirënjohës edhe ju, e për gjithë Shkodrën, e për gjithë Shqipninë, e për gjithë shqiptarët që na kanë respektu.